Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Pafund të falenderojmë Allahun Zotin ton, i cili është një dhe i vetëm, nga se më të vërtetë dhe mirësitë dhe begatitë e Allahut ndaj nesh janë të panumërta. Thot Zoti fuqiplot në Kur'anin famlart: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nuk do të keni mundësi asnjëherë që të përkufizoni mirësitë e Zotit tuaj ndaj jush. Prandaj falenderojmë Zotin pandal se begatitë dhe mirësitë e Tij ndaj nesh janë të shumta dhe të vazhdueshme. Të dashur vëllezër dhe motra, falenderojmë Zotin i cili na mundsoi të arrijmë muajin e begatshëm dhe të bereqetshëm të Ramazanit. Këtë muaj të cilën Zoti e veçoi dhe nderoi duke e zbritur në të Kur'anin e që është fjala e Tij dhe libri i fundit i shpallur tek pejgambert. Thot Zoti në Kur'an: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." Muaji i Ramazanit është muaji në cilin zbriti Kur'ani, i cili është udhëzues dhe udhërrëfyes për njerëzit mbar. Falenderojmë Allahun që na mundsoi dhe na dha jetë që ta jetojmë edhe këtë Ramazan, duke shpresuar që të jemi nga ata që Zoti i fal dhe i përgëzon me xhenet. E dini gjithë se në këtë muaj të bekuar, që nga nata e parë ndodhin disa ndryshime pozitive për jetën e njeriut, ndodhin disa mrekulli në këtë muaj që nuk i hasim në muaj tjerë. Thot pejgamberi alayhis salam: "Idha kana awwalu laylatin min Ramadan." Prej se është nata e parë e Ramazanit, futtihat abwabul janna. Gjitha dyert e xhenetit hapen dhe nuk mbetet mbyllur asnjë ditë. Dhe mbyllen gjitha dyert e xhehenamit dhe nuk mbetet hapur asnjë derë prej dyerve të xhehenamit. Wa yunadi munadin, dhe një thirrës nga ana e Allahut thërat: "Ya baghi al-khairi aqbil." O ti që synon me bo mirë, afrohu se kjo është sezona jote. "Wa ya baghi ash-sharri aqsir." Dhe ti që synon me bo keq, largohu dhe zbrapsu se kjo nuk është sezona jote. Po ashtu thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke na përgëzu, duke na motivu dhe duke na jap forcë që ta kryejmë këtë shtyllë prej shtyllave të fesë islame, e që është agjërimi i muajit të bekuar të Ramazanit. Po thot: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kushdo që agjeron Ramazanin me iman, jo për hatër dikuj, jo për ta mbajt vijën e trupit, po agjeron duke ditë se është shtyllë dhe kondite e fesë islame. Ka bindje besimtari dhe besimtare se agjerimi i muajit të bekuar të Ramazanit është shtyllë prej shtyllave të fesë islame dhe kërkesë nga Allahu te baraka o taala që të na i pastroj zemrat tona përmes tij. Kushdo që e kryen këtë obligim me bindjen Zotin dhe duke shpresuar në shpërblimin e Tij të madh për ata që agjerojnë Ramazanin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Thot Zoti do t'ia fal të gjitha mëkatet. A jemi ndalë ndonjëherë me mendu këtë hadith dhe me analizu se çka do të thotë që Zoti më na i fal neve gjitha mëkatet? Do të thotë se do të dalim nga muaji i bekuar i Ramazanit sikurse ditën që na ka lindur nëna, pra pa asnjë mëkat dhe pa asnjë gjuna. Dhe kur njeriu, qoftë mashkull apo femër, kur arrin ta pastroj zemrën e tij dhe regjistrën e punëve të tij nga çdo gjuna dhe nga çdo e keqe, nuk ka dua me cilën ajo se ajo lut Allahun vetëm se Zoti ja bën kabul. Kjo është një prej përgëzimeve të mëdha që pejgamberi alayhis salam po na përgëzon me to. Po ashtu Muhamedi alayhis salam në fillim të Ramazanit i përgëzonte shokët e tij duke i thënë: "Atakum Ramadan, shahrun mubarak." Për hajër koftë Ramazani, ka ardhur ky muaj i bekuar që është i mbushur me bereqet dhe me begati. Thot Zoti u ka obliguar juve agjërimin e Tij dhe në të e ka lënë një natë e cila është më e mirë se 1.000 muaj. Thot Zoti në Kur'an: "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Ne e kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. "Wa ma adraka ma laylatul qadr." E çka din ti ose kush të mësoi ty për vlerën e natës së Kadrit? "Laylatul qadri khayrun min alf shahr." Është kjo natë pra nata e madhe e Kadrit, e cila është më me vlerë tek Zoti se sa 1.000 muaj, se sa më shumë se 83 vite.
pra ibadeti dhe adhurimi në këtë natë të begat, e cila ndodhet në 10 netët e fundit të Ramazanit, është më mirë se sa ibadeti që bëhet në më shumë se 83 vite. Po ashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se muaji i bekuar i Ramazanit është muaji i leximit të Kur'anit. Nga se Allahu po thot: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Zoti yt krijon çfarë ai do, dhe prej krijesave të tij Zoti zgjedh atë që dëshiron. A nuk zgjedhi Zoti prej njerëzve pejgamber? E nga mesin e tyre i veçoi 5, nga ta dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, cilit ja zbriti Kur'anin në muajin e bekuar të Ramazanit, dhe ky muaj e mori këtë gradë të lartë të Zotit, dhe i mori këto vlera cilat sapo i treguam, që kushdo që agjeron Ramazanin me iman dhe me bindje në Zotin duke shpresuar shpërblimin e tij, thot Allahu do t'ia falë gjitha mëkatet. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte shembulli më i mirë se si të kalohej një ditë dhe një natë e Ramazanit. Ai vazhdimisht të lexonte Kur'anin, meditonte Kur'anin, falej natën dhe i përgëzonte ata që lexonin Kur'anin duke i thënë se kushdo që dëshiron të flasë me Zotin e tij, falyaqra'ul Qur'an, le ta lexon Kur'anin. Dhe po ashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men qara'a harfan min kitabillah, se kushdo që e lexon një shkronjë, një harf nga libri i Zotit, i meriton dhe i ka 10 sevape ose 10 shpërblime. E pa dyshim që puna e mirë është shumë me vlerë në muajin e bekuar të Ramazanit. Për besimtari, nuk duhet ta sheh Ramazanin si një punë vullnetare, si një punë që është opsionale, mund të agjërojë se jo, po është shtyllë e feston që duhet ta zbatojmë siç Allahu na ka urdhëruar. Le ta zbukurojmë agjërimin ton me leximin e Kur'anit, duke shpresuar në shpërblimin e Allahut. Po ashtu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se namazi i natës, namazi i teravis, ka një vlerë shumë të madhe gjatë gjithë vitit, e sidomos në muajin e bekuar të Ramazanit, ku na përgëzoi duke thënë: "Men qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai i cili falet netëve të Ramazanit, ai i cili falet me bindje në Zotin, duke shpresuar shpërblimin e tij, falet gjatë gjithë netëve të Ramazanit, thot Allahu do t'ia falë të gjitha mëkatet e tij. Një premi shumë e madhe, dashur vëllezër dhe motra, cilën nuk e hasim netëve të tjera të vitit. Edhe pse Allahu te baraka ve taala është i njëjti Zot edhe jashtë Ramazanit, mirë po e veçoi këtë muaj në mesin e muajve tjerë, duke na dhënë këtë mundësi të madhe, nga sa Allahu po thot në surën Nisa: "Wallahu yuridu an yatuba alaykum." Me të vërtetë se Zoti është i mëshirshëm, falës dhe mëshirues, dëshiron që Zoti t'ju falë dhe t'ju mëshirojë juve. "Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima." Ndërsa ata të cilët i pasojnë epshet dhe knatësitë e dynjas, nuk e dëshirojnë me të mirën për juve. Dëshirojnë që t'ju shohin sa më larg rrugës Zotit. Ndërsa Allahu, përmes agjerimit, na ka lehtësuar në maksimum mundësinë që ta fitojmë xhenetin dhe knatësinë e tij. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vargun e përgëzimeve hyjnore, të cilat i hasim vetëm në muajin e bekuar të Ramazanit, thot: "Men adraka Ramadan", ai i cili e arrin Ramazanin, me të vërtetë se ka një mundësi të ardhë që ta fitojë xhenetin dhe knatësinë e tij. Por në të njëjtën kohë ka shumë hadithe që duhet ta ngjallin zemrën e besimtarit dhe të besimtares. Një ditë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke u ngritur në mimber, në vendin ku mbante ligjëratën e tij, e vendosi këmbën e tij në shkallën e parë të mimberit dhe tha amin. Vazhdoi në shkallën e dytë duke thënë amin, dhe në të tretën po ashtu duke thënë amin. Ndërsa pasi e përfundoi ligjëratën dhe zbriti poshtë, shokët e tij e pyetën Muhamedin sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: "O i dërguari i Zotit, të kemi ndëgjuar duke bërë 3 herë amin", që do të thotë: "O Zot, prano këtë dua dhe këtë lutje, mirë po lutjen tënde nuk e ndëgjuam."
E Muhamedi a.s. po ju thot, atani Gjibril, më erdhi meleku Gjibril, një melek madhështor i cili i ka plot 600 palë krah, i cili është obliguar ta sjellë shpallën tek pejgambert, dhe ashtu bëri me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, vullën e pejgamberisë. Tha më erdhi Gjibrili a.s. dhe më tha, o Muhammed, ai i cili e arrin muajin e bekuar të Ramazanit, dhe në këtë muaj i cili është i mbushur me begati dhe me thesare të çmueshme, ai i cili arrin këtë muaj, dhe në këtë muaj nuk arrin që të jetë nga banorët e xhennetit, fa ab'adahu Allah, thot Zoti e largoft nga mëshira e tij. Është një hadith që duhet na ngjall zemrat tona dhe të na vëdësoj që të përkushtohemi maksimalisht në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, që të arrijmë këtë fitore të madhe duke e liruar veten plotësisht nga dënimi i Allahut dhe të gjejmë veten në listën e banorëve të xhennetit. Në këtë muaj të bekuar, ku Allahu te baraka ve taala për çdo nat liron besimtar dhe besimtare nga lista e banorëve të xhehenamit. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Dhe Zoti liron nga zjarri i xhehenamit njerëz dhe kjo ndodh në çdo natë. Tani jemi afruar në 10-shën e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. Këto net, këto orë, këto qaste dhe këto sekonda që janë më të vlefshëm se sa ari dhe argjenti. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pa dyshim që ishte shëmbëltyra më e mirë e shfrytëzimit të Ramazanit. Gjatë gjithë muajit e shfrytëzonte kohën në maksimum. Ndërsa kur vinte 10-shja e fundit të Ramazanit, shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu. E shtrëngon të ripin e tij, largohej nga disa gjëra që në esencë ishin të lejuara për të, i zgjonte të gjithë familjarët e tij për t'u falë dhe e ngjallte të gjithë natën e tij, nga namazi i yacis deri në namazin e sabahut, ose falte namaz, ose lexonte Kur'an, e përmendte Allahun pa ndal dhe luste Zotin shumë me duan që na transmeton Aisha radhiyallahu anha, e cila pyeti pejgamberin alayhis salam duke thënë: o i dërguari i Zotit, nëse hetoj se e kam arrit natën e Kadrit, më porosit me një lutje, nga se ishte bashkëshortja e tij, Zoti qoftë i kënaqur me të, dhe kishte mësuar shumë nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Dhe i tha: ma jep një dua që është përmbledhse ta lut Zotin me të. I tha: ja Aisha quli, o i Aisha thuaj, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës, ti je mëshirues, ti je mëshirëplot, e don faljen, prandaj më fal mua. Mi fal mëkatet e mia, që ato të mos t'i gjej fare në regjistrin e punëve ditën e gjykimit. Kur e lusim Allahun me këtë emër që është El-Afu, falës, prej shenjave që Allahu te baraka ve taala po na jep si rezultat kur ne e lusim Allahun me këtë emër: o Zot, më fal, ya afu fa'fu anni. O Allah, ti që je falës, më fal mua. Do të thotë se kur Zoti na fal, këtë mëkat nuk do ta hasim asnjëherë në regjistrin e punëve tona. Ndodh që Zoti më na fal, po mëkati ndodhet aty dhe Zoti e mbulon për ne. Ndërsa kur themi Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, o Zot, ti je falës, je mëshirues, e don faljen, ti don me i fal robërit e tu që pendohen sinqerisht tek ti, prandaj më fal mua. Allahu te baraka ve taala ato mëkate që i kemi bën jetën tonë, i fshin një herë për gjithmonë nga regjistri i punëve tona. Dhe kur dalim para Allahut fuqiplot dhe e marrim librin, shpresojmë të marrim librin nga dora e djathtë, nga se Allahu po thot në Kur'an: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Ati i cilit i jepet libri në dorën e djathtë në ditën e gjykimit, i gëzuar, do të shkojë tek familjarët e tij duke thënë: ha umqra'u kitabiya. Ky është libri im me mburrje, lexoni librin tim. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Kam qenë i bindur se do dal para Allahut për t'jap llogari. Fa huwa fi 'ishatin radiya.
do të jetë në xhennet me një jetë me plot begati. E si të mos jetë me një jetë me plot begati, kur agjëroj Ramazanin me bindje, duke shpresuar shpërblimin e Allahut. Si të mos jetë i begatuar në xhennetet e përhershme, ku e fali namazin e teravis me bindje në Zotin, duke shpresuar në shpërblimin e tij. Si të mos jetë i begatuar, ku e kërkoj natën e Kadrit, u fal, u lut, e përmendi Allahun pa nda, lexoj Kur'an dhe qëndroj gjithë natën pa fjet. Si të mos jetë i begatuar ky person, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se në 10 e fundit është një natë. Men qama lejlet al-qadr, ai i cili falet në natën e Kadrit, pra ngjall natën e tij, duke lexuar Kur'an, duke fal namaz dhe duke bërë dhikr, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Zoti do t'ia fal të gjitha mëkatet e tij. Të dashur vëllezër dhe motra, jemi në pjesën e fundit të Ramazanit. Jemi në garën finale. Ta ngjasojmë veten me ata garuesit që janë në prag të përfundimit të garës. Nuk është koha që të pushojmë, por është koha që gjithë energjinë dhe zellin që e kemi në zemrat dhe në shpirtrat tanë, ta nxjerrim dhe t'ia dëshmojmë Allahut se ne e duam Zotin. T'i tregojmë Allahut se ne do të qëndrojmë natën duke të lutur ty o Zot, nga se më të vërtet ke premtuar duke thënë: Ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. O biri Ademit, përderisa ti më lut mu dhe shpreson në faljen time, do t'i fal gjitha mëkatet dhe kjo nuk është gjë për mua. Ibn Adam, law ataytani bi qurabil ardi khataya. O biri Ademit, nëse ti më takon mua me mëkate sa toka, pastaj më takon mua pa më bo shirk, pa më bo ortak në adhurim, duke shpresuar në shpërblimin tim, la ataytuka bi qurabiha maghfira. Do të vi ty me falje edhe një herë më shumë se sa ke bo gjunahe. Ibn Adam, law balagat dhunubuka ana as-sama. Nëse mëkatet e tuaja o biri Ademit arrin edhe kupën e qiellit, thumma astaghfarta li ghafartu lak. Nëse me gjithë këto mëkate përsëri pendohesh tek unë, me pendim të sinqert, duke u larguar nga mëkatet, duke mos i përsërit mëkatet dhe duke ngul këmbë në kërkim falje tek Allahu, thot Zoti do të fali. Shprehen që më shumë ti po ndëgjojmë në këtë muaj të bekuar është falja, është mëshira, është rahmeti i Allahut. Përfund lutim Zotin që agjërimin ton, sadakon ton, namazin, leximin e Kur'anit, duat tona dhe përmendjen e Allahut që jemi mundu ta bëjmë panda, Zoti të na bëj kabul. Lutim Allahun që sëmurit tan t'i shëroj. Lutim Allahun që borxhet tona t'i largoj dhe lutim Allahun fuqi plot me duan që na porositi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ta themi: Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Zot, ti je falës, je mëshirues, mëshirplot, e don faljen, prandaj na fal neve. Lutim Allahun që të na fal mëkatet dhe të na mundsoj që nga ky muaj i bekuar dalim pa gjunahe dhe të falur dhe ta gjejmë veten në listën e banorëve të xhennetit. O sallallahu ala nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.